Imagjinoni këtë. Një shofer autobusi shkolle vëren çdo ditë një vajzë të vogël duke qarë në heshtje në rrugën e tij. Një ditë pasi i lëshoi të gjithë fëmijët, ai vendosi të hetojë. Shikon në sediljen e saj dhe ajo që gjen aty e lë pa frymë. Çfarë fshihej poshtë asaj sediljeje që e tronditi kaq shumë? Dhe çfarë misteri thellë fshihej pas loktëve të vajzës? Kjo histori do t'ju bëj të ngjitur pas ekranit. Kur Harold Mason doli në pension pas 37 vitesh si mekanik makinash, ai vendosi se nuk mund të rinte thjesht në shtëpi. Lodhja nga pasiviteti, nga televizioni, nga mëngjeset e gjata dhe bisedat boshe, e shtynin të lëvizte. Ai gjeti një punë si shofer autobusi shkolle në qytetin e vogël verior të Brookdale. Puna ishte e qetë, ritmike dhe ai shpejt filloi t'i donte fëmijët. Zhurmën e tyre, bisedat e tyre, energjinë e tyre, e cila e ndihmoi të mos të ndjente moshën. Ai e dinte rrugën e tij përmendesh, njihte pothuajse të gjithë fëmijët me emër dhe ç'është më e rëndësishmja, shihte shumë më tepër se sa ata mendonin. Por një ditë gjithçka ndryshoi. Në fillim ai thjesht vuri re se njëra nga nxënëset e reja po sillej çuditërisht. Një vajzë e vogël e brisht me flokë të gjata që gjithmonë i fshihnin fytyrën. Ajo hipi në autobus për herë të parë qetësisht, pa ngritur syt, dhe menjëherë zgjodhi një vend në rreshtin e parë pranë dritares. Zakonisht të ardhurit e ri përpiqeshin të uleshin në pjesën e pasme të kabinës, ku mund të mbeteshin të pavënë re, por ishte sikur ajo bënte të kundërtën, donte të ishte më afër shoferit. Haroldi e shënoi këtë në mendjen e tij, por nuk ndërhyri. Ajo dukej si një introverte tipike. Kaluan disa ditë. Ai filloi të vërej se çdo ditë, duke filluar nga dreka kur i çonte fëmijët përsëri në shtëpi, vajza e cila quhej Hannah Rivers fillonte të qante. Jo të qante me zë të lartë, jo të gërvishte duart, por thjesht qetësisht, mezi dukeshin t'i fshihte lotën ndërsa fëmijët e tjerë nuk e shikonin. Ajo rinte në heshtje, fytyrën e shtypur pas xhamit dhe mezi lëvizte. Haroldi kishte parë shumë gjëra në jetën e tij dhe kishte mësuar të rente kur diçka nuk shkonte. Ai filloi ta vazhgonte me kujdes, përmes pasqyrës së pasme fshehurëzi. Vajza nuk komunikonte me askënd, as me fëmijët e tjerë e as me të. Dhe pastaj një ditë ai ndëgjoi një zhurmë metalike që vinte nga poshtë sediljes së tij. Ai u kthye. Ai po drejtohej shpejt dhe po fshehte dorën pas shpine. Haroldi pyeti: "Gjithçka është në rregull?" Dhe ajo pa ngritur syt u përgjigj si i kishte rënë shamia. Por ai nuk i pa asnjë shami më vonë. Në ndalesën tjetër kur u lëshua fëmia i fundit, ajo vonua në autobus dhe u kthye në sediljen e saj. Duke u përkulur, ai pa se grila e ventilimit në karige ishte pak e përkulur. Ai futi gishtat aty dhe nxori një qese të vogël plastike. Brenda kishte pilula. Kur shkoi më afër, zemra i pëlqiste nga rrahjet. Ato ishin kontraceptiv. Pse do t'i duheshin pilulat e tilla një vajze 14 vjeçare? Nga i kishte marrë ato? Ai nxori telefonin, bëri një fotografi të paketimit dhe me kujdesi vendosi të gjitha përsëri, por jo në vendin e tyre, por në çantën e tij. Ishte serioze. Ai nuk mund ta injoronte. Por atë mbrëmje ai dërgoi një mesazh drejtorit të shkollës duke përshkruar atë që kishte gjetur, duke përfshirë një fotografi. Nuk pati asnjë përgjigje. Në mëngjes ai telefonoi zyrën e shkollës. Sekretarja tha se drejtori ishte në një mbledhje dhe se mesazhi i tij ishte në shqyrtim. Ai mbylli telefonin duke e shtrënguar shumë fort. Ai po fillonte të ndjente zemrim. Ditën tjetër, ai e pa sërish Hanën duke ecur në rrugë pas shkollës vetëm, duke u drejtuar për në farmaci. Ai ngadalsoi, duke mos u afruar thjesht duke vazhguar. Disa minuta më vonë ajo doli me një qese të vogël letre dhe më pas hyri në dyqanin e pijeve alkoolike në cep. Një burr doli nga aty. Haroldi kuptoi menjëherë se ishte njerku i saj, sepse në të kaluarën ai kishte parë atë pranë shtëpisë ku e lëshonte Hanën. Burri i tha diçka, i dha një shishe ujë dhe ata hipën në makinë. Haroldi ndjeu se nuk mund ta linte këtë. Ai shkoi pas tyre. Makina doli nga qyteti dhe u ndal në një park të vjetër pyjor.
Hëna dhe njerku i saj dolën dhe u drejtuan drejt zonës së piknikut dhe së shpejti ju afruan edhe 3 burra të tjerë. I gjithë grupi u drejtua drejt një kasolleje shërbimi të padukshme. Heroldi u ndal, thiri 112 dhe raportoi se një vajzë e mitur ishte futur brenda me 4 burra të rritur. Ai qëndroi në linje duke vëzhguar nga pas shkureve. Përmes dritarës së pist, ai pa Hanën të shtrënguar pas murit dhe njëri nga burrat, njerku i saj, po i thoshte diçka mes dhëmbësh duke kërcënuar vajzën. Heroldi ja transmetoi këtë operatorit. Në atë moment, 2 kalimtar të rastit ju afruan hambarit. Ata gjithashtu shikuan përmes dritarës dhe duke parë se çfarë po ndodhte, trokitën në derë. Një klithmë gruaje u dëgjua nga brenda. Ndihmë. 1 minutë më vonë, makina e policisë hyri në parkim. Oficerët rrëzuan derën. 3 burrat shtriheshin në dysheme dhe njerku i Hanës qëndronte mes saj dhe oficerëve, duke pretenduar se ishte një keq kuptim. Ndërsa po e lidhnin, ai bërtiti Heroldit: "Ti je ai që prishi gjithçka", para se të dërgohej me pranga. Hana ishte në shok. Ata e futën në një ambulancë duke mbuluar me një batanie. Njëri nga oficerët u afrua Heroldit. "Ajo kërkon të shkosh me të." Heroldi pohoi me kokë. Hana u ekzaminua në spital. Shtatzania u konfirmua. Ajo tha se njerku i saj filloi të vizitonte natën. U përpoqte ndalonte, por ai e kërcënoi atë dhe nënën e saj. Ajo i bleu pilulat vetën nga friga. Ajo nuk dinte çfarë të bënte. Heroldi i shtrëngoi dorën. Ai kuptoi se sa e vetmuar ishte. Së shpejti mbriti nënën e saj, një grua shtatzën me emrin Rachel. Kur mësoi të vërtetën, ajo hyri në lindje të parakohshme. Heroldi qëndroi me Hanën ndërsa nëna e saj ishte në sallën e lindjes. Vajza i tha: "Gjyshja thot se mami do të më haroj kur të lind fëmia, se unë jam tani një bar." Ai e shikoi në sy dhe tha: "Kjo nuk është e vërtet. Dashuria nuk bëhet më pak kur vjen dikush tjetër. Ajo bëhet më e madhe." Kur nëna u kthye nga materniteti me fëmijën, Hana buzëqeshi për herë të parë. Ajo duke e raskapitur por e lirë. Më vonë, ajo i dha Heroldit një copë letër me fjalët: "Faleminderit që u ndale." Ai u largua nga dhoma duke ditur se ajo që kishte bërë u ndal pa ndërhyr e kishte shpëtuar atë. Dhe ndonjëherë, kjo është ajo që do të thotë të jesh njeri. Ai e kuptoi se tani gjithçka po fillonte. Do të kishte një hetim, marrje në pyetje, një gjyq dhe se vështirë se gjithçka do të përfundoj shpejt. Por gjëja kryesore ka ndodhur tashmë. E keqja që fshihej në hije është nxjerrë në dritë. Shkolla organizoi një hetim të brendshëm dhe drejtorit ju dha një sankcion disiplinor për mosveprim dhe Heroldi vazhdoi të drejtonte autobusin. Fëmijët ende bisedonin, luanin, hidhnin letra, por tani ai shikonte ndryshe. Ai mësoi të njihte jo vetëm të qeshurën, por edhe ankthin e fshor pas saj. Një mëngjes dikush la përsëri një shënim në sediljen e rreshtit të parë. "Ti je ende heroim, Hana," ai buzëqeshi. Pra, ajo gjeti një mënyrë për të vazhduar. Të dashur shikues, çfarë mendoni për këtë histori? Ju lutemi na tregoni në komente. Dhe nëse ju pëlqeu kjo video, atëherë pëlqejeni dhe abonoheni në kanalin ton. Ju faleminderit.